Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues, mirë se takohemi në emisionin Pusho Shqiptarçe. Shpresoj që me transmetimet tona të vazhdueshme të kemi dhënë guida të bukura të këndshme, të realizueshme nga të gjithë ju, që në fund të tyre të na keni lavdëruar në thonjëza dhe jo të na keni thënë po po Kozeta deri ku na ke çuar sa udhëtim i lodhshëm nuk ishte ashtu siç e ke treguar në emision po na doli krejtësisht ndryshe e të tjera si këto. Nuk duam ankesa të këtij lloji, prandaj merrni më me qetësi, më me kënaqësi udhëtime të tilla. Shijoni natyrën e bukur shqiptare Dhe gjej rastin këtu ta vë theksin akoma më shumë te kjo e fundit, pra natyra e bukur shqiptare, ta njihni atë më mirë, sesa të bëni gati valixhet, të prisni biletat dhe të udhëtoni jashtë kufijve shqiptarë. Ta duam Shqipërinë dhe të vizitojmë jo vetëm veriun, por dhe jugun e Shqipërisë e të kënaqemi me këto bukuri natyrore. Në emisionin Pusho Shqiptarçe ne kemi zgjedhur që sonte të japim një përmbledhje të personazheve dhe të vendeve turistike tek të cilat Mendojmë se duhet shkuar vetëm në verë, ndërkohë që ka edhe vende apo momente të bukura që ju mund t'i vizitoni edhe tani në stinën e pranverës. Prandaj i sjellim si ide të mira që ju mund t'i përqafoni dhe t'i bëni ato realitet duke udhëtuar drejt tyre. E theksoj faktin që në emisionin Pusho Shqiptarçe, guidat që ne realizojmë përgjithësisht kanë një kosto relativisht të ulët, pasi Do të bësh pushime, por disa thonë që duhet ta kesh edhe portofolin plot. Të gjitha udhëtimet që ne ofrojmë, duke qenë se bazohen më shumë te ecja në natyrë, kanë një kosto disi të ulët. Pa llogaritur që në një pjesë të madhe të konsiderueshme të udhëtimeve tona janë format e piknikut, ato që promovohen më shumë, që do të thotë që përgatisni me vete të merrni enë në thonjëza kuzhine, praktike për t'u vendosur në natyrë, ndoshta një përdorimshe për të gjithë ata që kanë vështirësi paketimin, pastrimin e tyre dhe hajde t'i lajmë pastaj në shtëpi, por mjafton që të keni një mbulesë të bukur, janë disa enë specifike që bota e ka të zhvilluar në këtë drejtim të gjithë çantën dhe arsenalin që duhet të marrësh me vete, prandaj hajde edhe në Shqipëri ta krijojmë këtë kulturë E të marrim me vete pikërisht ato gjëra që janë të nevojshme e që na bëjnë ta shijojmë natyrën duke qëndruar në një lëndinë, në hijen e një peme, duke shijuar ajrin e pastër, kundërmimin e luleve, sidomos në këtë stinë, cicërimat e zogjve. Pra, kjo është natyra dhe jo vetëm ecja. Le të ndjekim përmbledhjen që ne kemi pregatitur dhe më pas lireni komentin në fund të emisionit se a ju tërhoqën apo jo. Si ke emrin ti? Leomir. Ti ndihmon uh, familjen apo jo? Po. Po. Disa nga punët e vogla që bën ti këtu, cilat janë disa nga punët? Kamarier, të mbledhim mbeturina, pastroj koshat. Po. Okej, pra ndihmon familjen tënde. Ke motra dhe vëllezër të tjerë? Po. Ti je më i madhi apo? Po, unë jam më i madhi. Po më bëri përshtypjen se nuk të tha mami ose babi bëje, ti e bën vetë kështu, ë? A ke qejf t'i bësh këto punë ti? Po. Më pëlqen, fitoj shumë lek, kam bakshish. Lodhesh apo jo? Jo, pak. Pak. Në mëngjes ça ore çohesh tani në verë ti? Në 5 sepse bëj dy dy herë rreth e rrotull liqenit vrapin e lehtë. Ah, okay. Po, bravo. Merrem edhe me sportin e alpinizmit. Pra ti i bën të gjitha që që ke fenomenal ti, bravo, të lumtë, të lumtë. Pse ke atë thupër në dorë ti? Ku i ke dhitë? Të shoh, si ke emrin ti? Emanuel. Emanuel, ju të dy keni detyrë të merreni me dhitë sot, ë? Po. Sa dhi keni? Gjashtë. A ju shkojnë larg? Po. Po nuk humbasin? Jo. Ja ku erdhën dhe fëmijët e tjerë. Sa e pastër kjo lopa, sa e pastër. Po ju do shkoni me lopë sot? Po. Nuk humbet lopa as juve. Deri ku shkoni? Dhe në atë lak te pishat. Edhe kur ktheheni? Nga ora 12. Nga ora 12. Po ku e shikon orën ti që është 12? Po na thirrin. A, dhe dëgjohet, ë? Po. Oshtima është e madhe. Mirë. Rruga e keqe të shoqëron deri në qendër të Komanit, por ndryshe nga herët e tjera, kur pas kalimit të urës jemi drejtuar digës së hidrocentralit, kësaj radhe do të ndalemi pikërisht poshtë urës, aty ku jemi ndalur 14 vite më parë. Mbi një dekadë më parë, teksa me kolegen time Linda Kavaja, teksa xhironim për emisionin Bileta 12, pas një dite të lodhshme, u ndalëm rastësisht poshtë urës, kur na tërhoqën vëmendjen turistët e huaj dhe kampingu. Aty u njohëm dhe me të zotin e kampingut, Mark Dedën, i cili pasi dha një intervistë mjaft të dobishme, na ftoi të vizitonim një vend interesant sipas tij, që quhej Lumi i Shalës. Atij vetë ia kishin treguar disa çekë që i kishte shoqëruar dhe i kishte lënë 3 ditë atje. Pas disa përpjekjeve për të na bindur dhe filmuar vendin me qëllim promovimin e tij dhe bërjen e njohur për gjithë shqiptarët, deri atë moment nuk kishte shkuar asnjë media atje dhe ne do të ishim të parët. Për ne, ky edhe sot konsiderohet udhëtimi më i bukur që kemi bërë deri tani. E pranojmë se imazhi që ka sot është krejt i ndryshëm me atë që gjetëm atëherë, ku edhe shtrati i lumit ishte në krahun e kundërt. Nuk ishte asnjë ndërtim, përveç një kaçore majë peme, ku zakonisht qëndronte ndonjë bari që sillte delet në këto anë. Emisioni ngjalli një interes tepër të madh te teleshikuesit dhe u transmetua 4 herë. Përgjatë 14 viteve që pasuan, ne e vizituam vazhdimisht duke e përcjellë vendin me ndryshimet e bëra, edhe pse për disa prej tyre nuk jemi dakord, por arritëm të plotësonim në radhë të parë ëndrrën e Mark Dedës për ta bërë të njohur vendin dhe në radhë të dytë i vendosëm listës së vendeve më të bukura të Shqipërisë lumin e Shalës, të qëndrojë në vendet e para, si ndër zonat më të bukura, jo vetëm të përzgjedhura nga shqiptarët, por edhe turistët e huaj. Marku kujt t'ia merrte mendja se po bëhen gati 14 vite nga ajo herë e parë që jemi parë dhe që mori zanafillën njohja e vendit të quajtur Lumi i Shalës. E kujton? E kujtoj patjetër. Erdhëm rastësisht, rastësisht erdhëm. Gjithçka, unë e kam pas vizituar ma përpara me me vendin atje. Vendin e Lumit Shalës. Mm -hmm. Edhe për herë parë, më duket që kam thënë, më kanë çu çekt edhe polak. Po, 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 ja kështu, kanë qenë tre çekë që të kanë ardhur ty me një hartë edhe të kanë thënë këtu dua të na çosh. Edhe unë nuk kam dëshiruar atje se nuk e njihsha as vetë lumin e Shalës. Po, po. Edhe bile mendosha që t'i çoj edhe ka thethi se edhe lumi Shalës, lumi Shalës, thethi, edhe nuk e disha as vetë që jam vendali gjithë jetën, mm -hmm. se ku ndodhet lumi Shalës. Mm -hmm. Po kaq shumë na e mbushe mendjen atëherë, kemi qenë me kolegen time Linda Kavajën, ka qenë dhe po. Arbeni një operator, sepse ne erdhëm të bënim një xhirim deri këtu në Koman. Pamë një vend shumë të bukur që e kishte bërë dora e njeriut këtu dhe thamë ndalemi të bëjmë ca filmime, s'kishim marrë asnjë intervistë atë ditë. Ishte shumë e vështirë, sepse rruga e Komanit ishte po, po, po. pa pa ndonjë moment të bukur interesant që mund ta sillnim takime me banorë ishin shumë të rralla dhe ti na e mbushe mendjen për të shkuar atje. E mbaj mend, jemi nisur me një skaf. Skafin tim? Që kam pas në atë kohë. Aha. Nuk e ke më skafin? Jo, e kam, po s'e kam vënë në punë. A, s'e ke vënë në punë, po. Kështu që, nga që kam, kam qenë atje edhe më ka pëlqy, prandaj edhe ngula kam që t'ju çoj edhe juve të atje për ta pa një vend, një luginë të pashkelun. Mm -hmm. Edhe... Kur kemi qenë ne, ka qenë vetëm një kaçorre, majë një peme. Po. Lumi ka qenë në pozicion po, tjetër. Asnjë njeri, pothuajse. Mm -hmm. Aty e kujtoj që kemi ngrënë edhe peshkun luçiperk. Po. Për herë të parë ke marrë verë me vete, kemi bërë zgarë. Po, kemi gatuar edhe mes lumit. Ah, fantastike. Domethënë kanë qenë momente. Mhm. Edhe kështu që atëherë aty mrapa, si thonë, u vazhdu, i ardhën polak, i ardhën çek, austriak, gjerman, francez, mhm. edhe filloi të u shkel. Po gjithmonë ti pa reklama që ka ju ma tepër. Edhe pastaj fillojnë të tjerë që e shpërndajnë pothuajse në gjithë Evropën. Fantastike. Edhe ndodhi kjo që sot a një ndër vendet më të shkelna pothuajse në Shqipëri. Mhm. Ëm çfarë përfitime solli për ty kjo gjë? Vëllai përfitime pothuajse më solli gjithçka si mbani edhe të punoj më shumë. Mm -hmm. Edhe të rifreskoj vendin se i tu ka qenë Më duket se ndoshta kam thënë një herë që ka qenë zallin, edhe mm -hmm. me punën teme që bona, të, të fillu te pema, te muret, mm -hmm. sistemimi edhe e ktheva një si thon për ta kthy në një biznes edhe për familjen edhe ti poshtë urës. Kam edhe restorantin edhe Aha. hotel. Bravo, poshtë urës. Poshtë urës. Bravo, aty ku nuk i shkon mendja njeriu poshtë urës, po ama afër lumit. Afër lumit Drin. Fantastike. Pra gjithçka është që Pra ti hopa, hedh grepat edhe rrjetat këtu, tak zë peshku dhe ja ku e kanë të freskët në tavolinë. Kam përshtypjen që ti e ke përshtatur shumë me natyrën këtu, edhe turistët që atëherë që e kujtoj unë vinin këtu dhe hapnin ato tendat e tyre. Ne jemi pa filluar po, sezoni turistik. Po, s'ka filluar sezoni, si të thonë, muaji maj e ka të vetën. Po, ndryshoi pak koha, se po na shikojnë njerëzit me xhaketë dhe fajti ish para një javë isha me mëngë shkurtra po, në këtë po, zonë këtu. Po, në koha se doli sezoni veror në dimër. Edhe edhe ti e ke përshtatur këtu, domethënë vijnë të huaj me ato sprinterat e tyre dhe ti vazhdon. Ky është po, objektivi. Po, ky është ala vazhdon edhe mhm. vazhdojnë, mm -hmm. janë shtu pothuajse, se janë shtu nga gjithë bota. Edhe ka marrë një, po më shumë vuhet tu për një sistem, ndoshta edhe që e ka dorë bashkia për sistemimin, mm -hmm. se mhm. disa herë bllokohet. Edhe rruga nga fluksi i madh që vijnë prej gjithë botës. A, te pjesa aty, ëh, se një e një orë është. Pra që duhet marrë masë më madhe nga dikush që të vënë dorë për jo për banjat, jo për njëri, për gjithë, ndoshta unë mund, mund të strehoj 20-30 makina, po nuk kanë ku shkojnë tjerat. E kuptoj. Dua të ndalem pak te rruga. Si ka mundësi që ju të keni hidrocentralin që furnizon Shqipërinë dhe që është një burim pasur një minierë ari do thoja dhe të ketë një fluks kaq të madh të vizitorëve edhe të huajve dhe rruga është si mos më keq. Nuk riparohet, nuk investohet dhe janë pak a shumë ato 30 kilometra që i ti i bën për një orë e gjysë edhe këto mjetet më të mëdhaja dhe për dy orë gati. Rruga pothuajse nuk ka vu dorë qysh me kohën e Enver Hoxhës. Mm -hmm. Që ka qenë shfrytëzuar miniera, pothuajse hidrocentrali etj etj. Sot këtu do të them këtë që ndoshta në qoftë rrugë që mund të bëhet për 20 minuta, sot bëhet 2 orë. Pra 30 km. Është një katastrofë. Jo sot, po tash 40 e sa vite. Domethënë makinat e vogla këtu Pra këtu, në qoftë se bën rrugën 2 herë rrugën e Komanit, kur dush makinën në servis ose hidhe poshtë. Po. Kaq katastrofa. E kuptoj. Edhe njeri si ka mundësi pse lihet? Domethënë më duket shumë shumë absurde. Janë punonjësit e hidrocentralit që detyrohen çdo ditë të shkojnë e të vijnë, pra e bëjnë dy herë këtë po rrugë. Po këto bëjnë se këto kanë gjithçka të vetat, makinën e blejnë tre, na kena po, makinën. Po, i shteti, po gjithsesi njeriu ne ne jemi që lodhet durkës. Ju jeni në xhepin tuaj. Ne disa herë vite kemi dalë, kemi bërë protestë për për këtë rrugë, mhm. edhe njeri dorë nuk ka vënë dorë. Fare. Po lidhur me lundrimin, se dhe vjet keni pasur një problem lidhur me lundrimin, me licencimin e mjeteve të lundrimit, që u bllokuan mjetet, ka një lloj ndërgjegjësimi, janë plotësuar dokumentacioni apo po më shumë është shtuar konkurrenca e pandershme? Pothuajse kanë fillu se gjithmonë disa nuk e kanë ditë, disa jo nga fukaralleku etj etj. Edhe sot kanë fillu sistemimin, jo pagesat, jo patentat, se nuk i ka mhm. leju pa patent për të udhëtu, anijet kanë kenë, varkat, me fjalë, pa kushte teknike, edhe nga kjo që janë blloku, kurse sot kanë fillu tu i riparu, tu i sistemu, jo me bilet, me bileta të rregullta, po ashtu me patenta të rregullta, edhe besoj mhm. që sivjet do vazhdojë shumë mbarë. Pra sezoni do të jetë i mbarë. Besoj që Kur po. kur pritet që të fillojë Mark? Gjithmonë ka filluar muaji maj. Në muajin maj. Gjithmonë parashikimi i motit. Po, që të jetë. Se gjithmonë muaji maj është shumë raste më i mirë se sa korriku dhe gushti. Po. Se nuk e duan as nxehtin, as ftohtin. Pra po. që gjithçka. Tashmë reklamën e keni të madhe, të gjithë edhe individi e bën vetë Lugina, një foto nga individi përcillet në rrjetet sociale dhe tashmë përhapet edhe më shumë. Ka ndonjë festë këtu të zonës që inauguron, domethënë ose nga bashkia në kujdesin e bashkisë. Është shpikur ndonjë festë për startim të sezonit turistik siç e kanë Velipoja, siç e kanë Razma, shumë pika turistike. Jo. Është krijuar ndonjë jo, festë? Jo, vetëm ata që e bëjnë vetë privatisht individ që sot do me festu hapjen e sezonit për supozojmë të Ujqalës. Secili hap në veti. Po. Dikush me 10, dikush me 15, dikush me 5 etj. E kuptoj. Ju keni hidrocentralin shumë afër. Energji ke Mark? Energji, vallahi, ma keq se kërkush, pothuajse. Si ka mundësi, ja, ti vetëm vëre fishën te jo, hidrocentrali. Jo, shumë, ke drejt, po, ato ne s'kemi dhe me vu dorë, si linjë kemi shumë të larg, se vujmë nga zona thellë që është, pothuajse qysh në kufi me Bajram Currin, që një defekt me pas në zonën kufi me Bajram Currin, ne ngelim tërë, për arsye se... Si ka mundësi, më ti je, sa je aty, 100 metra e po, me hidrocentralin? Po, 100 metra, po nuk ka fider me ne. Është fider i Nuk ka fider me ju dhe është fider i veçantë dhe ti mbetesh pa drita ti. Edhe na edhe sot për shembull kemi ngel 2 orë pa drita. A sot 2 orë pa drita pra ti je 100 metra larg hidrocentralit, po, ë? Domethënë ata ku shkon linja, ku di unë se ku shkon. Disa herë kemi ngrit që me na vun linjë 3, nuk e vën për arsye që se ai do linjë fider tjetër, ne fider tjetër. Ne jemi 10 familje këto, po. nuk kemi dritë. Një me ngel ndoshta në kufi me Bajram Currin, ne vesim tërë. E kuptoj. Kjo është katastrofë paradokset në Shqipëri që thonë. Ti je koman sot që lëre që sikur edhe me pas falas për 10 mhm. shtëpi që jemi, por mhm. ngelim tërë gjysmën e kohës. Po. Marku ti ke dy vajza, të cilat i ke në Itali, ke dhe djalë i paç me jetë. Më bëri përshtypje kur e pyeta djalin se ku e ka planifikuar të ardhmen e tij dhe ai e ka pa këtu. Pavarësisht se e ka me pikëpyetje çështjen për fëmijët, po, se është shkolla që e ka larg, janë spitalet, gjëra të tjera që ta kushtëzojnë jetën. Ëm um, Ti vetë e dije që do e vazhdoje jetën këtu, domethënë me atë pesimizmin që kishe po, më përpara dhe dhe si ndihesh tani dhe çfarë mendon edhe për djalin tënd? Unë gjithmonë kam qenë pesimist, gjithmonë për natyrën më shumë, mm -hmm. për biznesin, që të punoj, mm -hmm. ndoshta s'jam interesu shumë edhe që të bëj një vilë ose të shkoj, sepse edhe mm -hmm. gjithmonë ekonomia etj etj, por mm -hmm. gjithmonë biznesi jem ka qenë puna ndër to edhe gjithmonë për biznesin. E kuptoj. Djalin ja ke mbushur mendjen apo e zgjodhi vetë? Unë kam vujt me ia mbush mendjen, po sikur jo. A ke vujt me ia mbush? Se shokët e tij është boshatisur zona, a? Po. Marku, vështirësohesh për të gjetur fuqi punëtore se djalin e ke, po ty kur të vjen sezoni të duhet më shumë se djali, dikush tjetër. Vallahi, fuqi punëtore këtu s'ka njeri gjallë që del punë, as tani pothuajse. Se s'ke as rini, si si e mbulon fuqinë punëtore? Edhe jemi detyru që të marrim qysh ka ba denjë si anej, në një hallxhi. O në një iranian, ke po, marrë ti ndonjë jo, kështu nga këta që vijnë, apo jo emigrantët jo. Nuk na kanë afru. Se në Razëm kanë shku deri atje i punojnë. Nuk na kanë afru këtu. Do i merrje? Po, për sezonin veror edhe mund t'i marrim. Po, normalisht, po. mjafton që ta bënin po, punën. Po, gjithmonë komunikimi prapa është i vështirë. Se... Po, do i mësoje ti shqip, ose ata gjuhën e tyre. ata, ata si thonë. Dakor. Po, me çmimet Mark, si vazhdon? Me çmimet, pothuajse mm -hmm. janë normale, mm -hmm. nuk janë si vendet që në fakt realisht kanë vujnë për transportet e tjera si si ashtu Lumi Shalës, ndoshta atje i kanë dyfishu, kurse e kemi bajt konstante siç ka qenë gjithmonë. E kuptoj. A është më bukur edhe këtu, pra që mos jetë vetëm ndalesa te Lumi Shalës, ku shkojnë atje në verë gjen një kaos pa parë. Ndërsa këtu, shiko, shiko. Po... Shiko Lumi Drin këtu. Çfarë qetësie këtu, çfarë ajri këtu, këto pemët një herë që kanë rritur për këto 14 vite po, që kanë po, bë po. super streha jeshile. Ë realisht ato vujnë shumë, mm -hmm. por me çmimet që janë këtu, ndoshta janë trefishi më nalt atje. Po, është vërtet. Gjithmonë kanë vujtjen, por Ja fiksu Lumi Shalës se për mu, po. unë atë që du mirë, ju tham, rrini, po ato mund ta kenë xhelozi atë, atë fjalë, se unë unë më mirë pres këtu se sa i pres ato po, atje. Por që e kanë fiksim, dikush për herë parë, dikush i pëlqen. Ju duket si destinacion final, po nuk e ndajnë qëndrimin në disa vende. Nga që s'e kanë njoft asnjëherë, donë me njoft, shkojnë, shkojnë atje. Po, pak shkojnë për herë dytë. Po, pak shkojnë për herë dytë, ë, jo kaosi, jo po, kjo, jo ajo, ushqimi, kostot. E, kostot, me fjalë gjithçka shpenzime janë të mëdha. E pra, kuptoj. Ti vazhdon, kam përshtypjen klientët më të mirë, vazhdon t'i kesh të huajt, ë? E po, kryesisht me të huajt. A, me të huajt. Gjithmonë me të huajt kemi punu shumë, shumë mirë. Mm -hmm. E janë shumë të rahatshëm. Ka nga ata që janë besnik dhe vijnë disa herë? Edhe 20 herë ka ardhur. Ah, nga ishte ai që erdhi 20 herë? Sidomos që kena që kanë ardhur 20 herë por ndoshta më shumë se ka pas njëri që ka ardhur 5 herë për vit. Uh mhm. -huh. Me grupe shokësh. Francez, gjerman, polak dhe çek. Ça i ka pëlqyer që ka ardhur? Ça vlerëson ai? Kryesisht natyra. Ka ardhur ndoshta për natë edhe kur ka për herë të parë, uh mhm. -huh. ka nejt edhe një javë. Ashtu ë? Po që. Sa fantastike. Kanë pëlqyer luginën, ujin, freskinë, Okej. Ti je përmbajtur natyrës, nuk i ke prerë fare pemët, se disa I ka mbjellë për t'i rritur. I ke mbjellur për t'i rritur dhe e ke bërë super bukur, imagjino se si ka qenë një herë një kohë në monizëm, domethënë këtu do ke qenë vend krejt i shkretë. Këtu ka zallinë, asnjë gjë tjetër. Zallinë fare dhe ti ja se sa janë rritur pemët, ke mbjellur pemë për hije dhe jo për të bërë reçel. Pemë pa kokrra, pemë pa kokrra. Dhe ti Por kokrrat japim të vetë. Po, okay, i jep në mënyrën tjetër kokrrën. Po, po. E problemi është se ti nuk ke futur shumë beton këtu. E shumta mund të kesh bërë ndoshta për për Jo, një po- periudhë po të të ishe nxehtit fare- fare vetëm. ekstrem, megjithëse këtu është freskët tërë kohën, po ku di unë për një dimër, për një pjesë dimërore, Po ke të bërë ishe një fare- ambient fare të ri vetëm. aty. Domethënë një një restorant të vogël, po shumë Po, simpatik po, aty. Po, jemi munduar që Shumë i të të këndshëm. rifreskojmë, si thonë, të shtojmë sa më shumë. Po, një ftesë për të gjithë teleshikuesit në Shkodër dhe jo vetëm aty, ku e ndjekin këtë edhe përmes rrjeteve sociale, YouTube, të gjithë ata që janë të interesuar për të bërë një ndalesë këtu, ma bëj një ftesë që ata të vinë këtu. Kush të vinë, mirë se të vinë, besoj që janë të mirëpritur. Këtu përdorim peshkun e lumit mm -hmm. Drin, përdorim të natyrës si rritë natyrë, mish kecit, qingjit, viçit e tjera tjera. Domethënë, mishi i fërlikut tu, ky fërliku, ky nga nga ka ardhur? Fërliku i traditës, i zonës, ka disa çobanë që majnë dhi, dele, edhe do, po, ky është mish keci. Pra ky është i rritur këtu, nuk e shkuar në Gjirokastër për ta marrë ti. Jo, i gjithë i rritur këtu. A, është dhe. Gjirokastër, Ushqim bio, bio. Prandaj, mundohemi që t'ju shërbejmë klientët sa më shumë e më mirë. Pra, ushqimet bio të zonës do keni super fresk more kur të përvëlohen atje në qytet që kanë temperatura jashtëzakonisht larta, këtu është super fresk sepse na ka qëllu që të vim kur ka qenë sezoni veror. Pa llogaritur mikpritja, kushtet, po çmimet aty ku na dhënë të gjithëve janë çmimet shumë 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 të arsyeshme, prandaj bëni një ndalesë këtu një herë. Shikoni se do t'ju pëlqejë vendi, do dashuroheni menjëherë dhe do vini sërish si ai i huaj që ka ardhur mbi 20 herë dhe ka sjellë edhe miqtë e vet për të ardhur pikërisht këtu. Marko, unë të falenderoj dhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Kënaqësi që të takohemi pas 14 vitesh dhe i jep sërish një intervistë. Jemi mirëpritur çdo lloj kohe. Faleminderit shumë. Pas 15 viteve banimi në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë, çifti Mjekaj vendos të jetojnë në fshatin Karmë të Pukës, ku udhëtarët për në Koman do i kalojnë pranë, por shtëpia e tyre aty mes bjeshkëve vështirë të dallohet nga rruga. Vendimi për rikthim nuk qe aspak i lehtë, pasi metropoli të bën për vete me gjallërinë e tij. Por mes dilemave të braktisjes së Tiranës apo të plakut 95 vjeçar, u zgjodh qëndrimi pranë babait, Ndoc Mjekaj. Babai është i vetëm, 95 vjeç, dhe ai nuk donte që të lëvizte nga vendlindja, edhe jemi kthyer me bashkëshorten ka 2 vjet. Pavlini dhe Liziana kanë udhëtuar shpesh drejt fshatit Karmë, sidomos gjatë verës ose festave. Po ashtu janë vizituar edhe nga Ndoci, babai i Pavlinit, por kur ai humbi bashkëshorten dhe mbeti vetëm në fshatin Karmë, nuk mund të jetonte dot në Tiranë, larg bjeshkëve dhe larg ajrit të pastër që të zgjeron mushkëritë. Duke marrë parasysh moshën e tij, dëshirën nuk e kishte për të jetuar në pallat, se normalisht kur je shumë i lidhur me natyrën, nuk ke se si jeton në pallat në kat pestë, imagjino. Ai asnjëherë nuk i detyroi fëmijët e tij që të vinin të jetonin me të, në atë vend të bukur, por të heshtur. Ndihej i fortë dhe bile tani në moshën 95 vjeçare, lexon libra ose kujdeset për hardhitë. Me sa duket vendi këtu të jep shëndet dhe jetëgjatësi. Liziana dhe Pavlini, duke qenë simbol i brezit mirënjohës ndaj prindërve që iu dhuruan jetën, lanë çdo gjë në Tiranë, punën, shoqërinë, angazhimet dhe më kryesorja edhe dy djemtë, të cilët edhe pse tashmë të rritur, do të kujdeseshin vetë për veten e tyre. Ne gjatë gjithë jetës, gjithmonë kemi ardhur çdo festë, Festa, Në asnjë festë, asnjë gjë nuk e dimë në shpinë tonë me kalamajt vetëm te pleqtë. Edhe kalamajt janë rrit me atë idenë që Duke i ndejt gjithmonë afër prindërve. Ndërsa vajza e çiftit tashmë kishte krijuar familjen e saj. Them drejtën kanë qenë vështira. Po mungon tani kjo gjallëria e Tiranës, sepse sa do këdo ky qetësia, nganjëherë qetësia tepër sikur jep edhe stres, ë. Kjo qetësia pak e teprume, sidomos për gruan se unë jam lindur këtu. Tashmë ata do të ishin në fshatin Karmë, jo si vizitorë, por si banorë. Kjo do të thotë se toka duhet punuar, pemët krasitur e të tjerë. Jetës së fshatit nuk iu rikthye vetëm Pavlini, por edhe Eliziana. U kapën shpirtërisht pas dashurisë për natyrën që i ka karakterizuar gjithmonë, por sidomos pas përgjegjshmërisë morale se prindërit për asnjë lloj arsye nuk duhen braktisur. Pa ambienton edhe me tokën i qik në i fruta, perime, Nuk e besoj, ke filluar të mbjellësh? Po, po. Sa bukur. I kemi mbjellur pak nga gjitha. Kuptohet që edhe pse kanë kaluar dy vite, vazhdon përshtatja e tyre me vendin, apo dhe ato që ju mungojnë nga jeta në Tiranë. Unë e falenderoj edhe bashkëshorten që ka pranu. Pavlini ka dhe dy vite për të dalë në pension dhe po punon si roje i një subjekti privat, ndërkohë që në Tiranë ka punuar me taksi. Por ata nuk rrinë të trishtuar për sa lanë. Mundohen të gjejnë gjëra të vogla, të bukura, pas të cilave krijojnë grimca lumturie. Harmonia me plakun 95 vjeçar u jep jetë. Mendojnë që edhe fëmijët e tyre ashtu do të kujdesen për ta, sepse po u japin një model të mirë. E ky model vlen për gjithë shoqërinë tonë. Këtu do të nisë aventura, frika, adrenalina, të gjitha ndjesitë së bashku. Në fillim nuk e besuam se lumin do e kalonim përmes këtij mjeti të vendosur nga Arben Fushazi, anëtar i grupit tonë. Ai bile është i pari që do hyjë në koshin e vogël e do tërhiqet nga kavot në mënyrë mekanike me duar. Edhe pse sot përdorim mjete të tilla primitive për transport, dikur këtu ka ekzistuar një urë, e quajtur Ura e Pejës, por që sot nuk ka mbetur asnjë gjurmë e saj. Pas dy të parëve që kaluan në krahun tjetër të malit, me lumin poshtë, e mposhtim edhe ne hezitimin dhe frikën për të treguar origjinën tonë mirditore. E tmerrshme. Nuk e besoj që e bëj. Po, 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 po. Nuk e besoj që e bëra. Nuk e besoj që e bëra. Më tej vijon gjithë grupi prej 10 anëtarësh që bëjnë kalimin me sukses. Ben mos i besa. Hajde një çik ti vajza e vogël këtu ti. Si e ke emrin ty se? Kiana. Kiana sa vjeç je? Ah, ti, ti je 2 3. Po. Na doli 3, pra është 3 vjeçe, edhe të pëlqen që të hypësh në kalë. Po. Nuk e ke po, po. frikë. Nuk hypësh anë në vend fort ka ai. Ah. Më në suka, nuk. Nuk hypesh ani vend për kalin. Një vend për kalin dhe nuk të lënë. Ah, dhe për këtë arsye duhet. Hajde se ndoshta të hypim te kali ty. Hajde, hajde shkojmë bashkë te kali. Hajde shkojmë bashkë te kali një. Ka siguri apo jo? Si ia bëj unë që kjo vajza ka qejf të hypi, po thot... Po tash ta bëjmë, sa da, kur masi të hypi nusja mbrapa bëjmë lyrë. Po pse mo, është ters që të hypi kjo, pastaj të hypi nusja. Le të hypi kjo njëherë. Ke frikë? Po jo tashi mos ke frikë se bën gjithë negocim këtu. Ha, ça thotë ky? Dhe ky thotë që të hypi nusja njëherë, pastaj të hypësh ti. Si thua? Biem dakord? Biem, po të hypi nusja e të hypi unë. Të hypi nusja pastaj, e mbas nuses do hypësh ti. Mirë? Nusu të komë. Ai bën kështu, pse bën kështu ai se po pret me padurim që të hypësh ti. Ku, ku të iki? Mirë. Mirë, ramë dakord, mirë. Po çoj mirë çika. Pothuajse të gjithë i duam ekskursione, sidomos kur ato nuk kanë si qëllim vetëm shëtitjen, por pse jo edhe dhënien e një shfaqje. Ne tani jemi rrugës duke shkuar në një udhëtim fantastik në Mal të Zi. Kemi shumë kohë që kemi pritur këtë udhëtim kaq të bukur. Atje do të shkojmë për të dhënë një koncert. Uroj që të shkojë mirë. Banda muzikore The Door u krijua në vitin 2005 si një përpjekje e zotit Fal Bak nga Norvegjia dhe zotit Kastriot Faci, menaxheri i OJF The Door. Konsiderohet nga shumë prej të rinjve të këtij grupi dhe prindërve të tyre si ëndrra që u bë realitet. Kohëzgjatja prej gati 20 vitesh dhe cilësia gjithnjë në rritje e performancës së instrumentistëve vulos dhe suksesin e këtij projekti. Prej disa vitesh grupi muzikor The Door për persona me aftësi ndryshe ka gjetur edhe mbështetjen financiare dhe logjistike të Bashkisë Shkodër dhe Shkollës Dëshmorët e Prishtinës. Vlera më e madhe është që na tashmë kena një eksperiencë prej 20 vitesh, pra vitin e ardhshëm mbajmë 20 vite, edhe sinqerisht kam pa domethënë një ndryshim të jashtëzakonshëm tek secili prej tyne. Pjesëmarrja në festivalin e trupave muzikore në Norvegji për personat me aftësi të kufizuar është arritja më e lartë e këtij grupi muzikor, duke qenë se në secilin prej 4 herëve që grupi ka marrë pjesë, është prezantuar me repertore muzikore nga më të larmishmet, pjesë muzikore nga vendi ynë dhe bota dhe ka performuar në mënyrë shumë cilësore. Nga një individ tashi ato gjithë komportohen si një trupë e vetme. Aktualisht banda muzikore The Door ka në përbërje afro 30 të rinj të organizuar në dy grupe, grupi i të avancuarve dhe grupi i instrumentistëve fillestarë. Punosh me këta artista, është vërtet kënaqësi, është emocion në vete. Dirigjentë aktualë janë profesor Bepin Vjerdha, Fatjon Tanazi dhe Bujan Topalli. Kush e di sa prova janë bërë përgjatë 20 viteve në bandën muzikore The Door Albania. Jena krejt në mënyrë të rregullt, dy herë në javë, çdo me pas, çdo mos me pas, ne jena gjithmonë në prova në gatishmëri të kësaj bandet. Gjelbrimi i fundpranverës do na shoqërojë përgjatë gjithë segmentit rreth 50 kilometra drejt Ulqinit. Banda muzikore The Door ka marrë ftesën për të dhënë shfaqjen në Qendrën për Kulturë Ulqin. Ky është një ndër koncertet e rrallë që trupa muzikore po realizon tashmë në Ulqin. Është e veçantë sepse njihena me kolegët përtej kufinit. Prindërit janë një mbështetje për këta artistë me aftësi të ndryshme, por edhe për vetë punonjësit që janë angazhuar në mbarëvajtjen e bandës. Qysh me krijimin e bandës është ndër fëmijët e parë që është regjistruar aty dhe përmirësimi është i dukshëm. Është integru, është ambientu me shokë e me shoqe, me një fjalë është zhvillu shumë ma tepër se sa na kena menu. Të rinjtë marrin pjesë me shumë gëzim dhe entuziazëm, Gjendja e tyre shpirtërore shoqërohet me shumë hare, ka rritur jashtëzakonisht shumë vetë imazhin e tyre dhe vetëbesimin e tyre. Ky aktivitet i krijimit të mundësive të bandës muzikore The Door për të dhënë një shfaqje në Ulqin, u mundësua nga Shoqata Ndërkombëtare e Policisë nën kujdesin e zëvendëspresidentit Dr. Ardian Zaganjorit, një personalitet i njohur tashmë jo vetëm në Shkodër. Mendoj që kemi vetëm një etapë, pasi besojmë dhe shpresojmë që ky bashkëpunim do të jetë afatgjatë, pasi këto fëmijë të mrekullueshëm. Meritojnë shumë e shumë, meritojnë një vëmendje të veçantë. Është baritoni që i luan. Mhm. I bi kam gati 18 vite, po para baritonit i kam para trompës, që si vjen pledoare. Ke emocione sot që je këtu në skenë? Ja, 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 ja. Sa mirë juve na e kaloni dhe neve që kemi vite. Je gëzuar që je sot këtu? Po. Pak, i kam emocionet po ndash. Emocionet janë për mirë. Në të mbasht. Nuk ka gjë më emocionuese të kuptosh devotshmërinë e prindërve ndaj fëmijëve të tyre, pjesa më e madhe e të cilëve tashmë i ka kaluar të 30-tat. Ata përpiqen t'i veshin, t'i bëjnë të hijshëm për skenën, të mos u mungojë asgjë. Është një kënaqësi e veçantë që ndodhena sonte në Shtëpinë për Kulturë këtu në Ulqin. Për ne është shumë kënaqësi, por edhe një detyrim që të vijmë këtu dhe të tregojmë se ça na bajmë, se kush jena na. Të japim një shembull që nëpërmjet muzikës njerëzit mund të përparojnë edhe mund të përfshihen, të jenë pjesë e shoqërisë, pjesë e zhvillimit social-ekonomik të zonës dhe të terrenit ku ato jetojnë. Por, si u prit shfaqja nga spektatori ulqinakat? Pa fjalë, kena met pa fjalë. Jam shumë krenar për një për punën e mësimdhënësve, e dyta për prindrit, e treta për ekzekutuesit. Emocione, shumë kënaqësi e veçantë. Me të vërtetë gjithçka në nivel. Përgëzime shumë, emocione, Edhe më pëlqej ideja e Kastriotit. Na kënaqët sonte me këtë koncert të mrekullueshëm. Ajo çka mu më la përshtypje më së shumtit është për vetëm se ata kanë nevojë për ndihmë, ata janë gjendje të ndihmojnë njëri tjetrit. Tonë kena aftësi veçanta, por edhe tonë jena të kufizum. Kështu që asnjë prej këtyne instrumenteve nuk di me i ra, kështu që unë jam i pari ai i cili jam i kufizum. Mund të jetosh mes parajsës dhe të mos ndihesh plotësisht i kënaqur. Një panoramë madhështore e konturon mjaft mirë atë. E kush nuk do donte të jetonte në këtë peisazh mes këtyre maleve të bukura, mes ajrit të pastër e pranë rrjedhës së Cemit. Ndodhemi fare afër Tamarës, në Kelmend, aty ku ngrihet shtëpia e familjes Hysaj. Për pjesën më të madhe, jo vetëm të banorëve, por sidomos e vizitorëve që kalojnë përgjatë segmentit rrugor, Tamarë e deri në Vermosh, ky konsiderohet si vendi i troftës së freskët ose trofta e Kelmendit. Pra kjo është troftë e zonës këtu, a? Jo, kjo është troftë e kultivume. Origjinën e ka Kalifornia, por që është në ujin e zonës. Po, bukur, po që rritet e shëndetshme dhe është një troftë e mirë e shijshme. Është me më të mirat, besoj në Europë. Në Europë, Po, se në Shqipëni s'ka konkurrencë. E kuptoj, sa është sasia përgjithësisht, sa rritni, domethënë si e llogarisni? Përgjithësisht varet edhe simas tregut, si shkon rastali, janë shumë faktorë që ndikojnë, por sa më hobi do të bukë. Fare pranë shtëpisë me arkitekturë tradicionale dhe punuar me gur, qëndron rezervuari ku gjen troftë të bollshme. Në kubatura të caktuara, ajo është e ndarë sipas madhësisë apo moshës. Ushqehet me ujërat e Cemit, çka e bën atë mjaft të shijshme dhe të kërkuar. Sa shkon uh, kilogrami këtu i troftës? 5500. 5500. Okej. Vjetra, të mos. Po, blerësit janë të rastësishëm apo dhe furnizoni tregun në Shkodër apo qytete të tjera? Pjesë e madhe janë rastësorë, pjesa tjetër janë klientët e rregullt, restorante. Familjar, hotele, kur është sezoni i vendit e kështu. Por jena të kënaqur. Okej. Na as kapacitet sa kena jena të kënaqur. Por pavarësisht sasisë së madhe të troftës këtu, personat që punojnë duken të pakët. Në fakt gjithë familja punon, por vetë ajo ka mbetur e vogël. Gjergji, zoti i shtëpisë, ka tre fëmijë, dy djem dhe një vajzë. Vajza jeton me familjen e saj në Gjermani. Njëri djalë vijon studimet në Tiranë, kurse Armandoja jeton këtu dhe ka ndërtuar familjen e tij të re ku është bërë dhe baba. Ky i Tiranës do vi këtu apo vështirë, e? Si e shikon pa? Pse? Nuk e nuk vjen ai ashtu vazhduar shumë inxhinieri elektronike. Kështu s'ka le. Po erdhi këtu, ku ta tregoj talentin e tij? Ma mirë atje ka. Më mirë me korrent se sa me trofta. Nuk më merr mendja se kthehet më këtu. Edhe trofta është mjaft e vështirë, është gjithmonë me këmbë në ujë një e tjetër në kumeza është mjaft e vështirë. Edhe ai ka zgjedhje që më të lehtë. Sa veta angazhoni në familje? Janë shtuar anëtarët e familjes që po, janë përfshirë? Para 5 vitesh është shtuar një që ka marrë një nuse. Kështu që nusja. Kështu që nusja angazhohet. Forcë forcë e madhe pune thuhet. Po, madhe. Apo barra më e madhe bie mbi ty. Jo, absolutisht. Plaku, plak, ata janë Ata janë përgjegjësit më shumë, ë? Vazhdon babi të jetë shefi. Ata çohen më herët. Edhe pse pesha më e madhe e punës, Armandoja thotë se e mbajnë prindrit duke respektuar kështu autoritetin e tyre, edhe ai vetë lodhet mjaft. Blerësit duhen respektuar dhe patur durim teksa porosisin. Po, a ta bëjmë porosinë tani? Po, po. Vetë, vetë. Vetë ato edhe unë të zgorë. 4-5 kg sa? 4-5 kg. Sa dushi. Se të thuaj shef, një gjë. Se të kesh më thonë ti je specialist për këtë punë. Një bën më të mirë se ti. Nuk garanti, jo se ke një oreks i bëj pak më të mëdha. Jo, këto janë tonë 2 metra një më shumë. Po, okay, ja, jo, rregull. Një më i vogël. A po ndoj mua. Sa ti imagjinoj vetë. E, a bëjmë Ai ka zgjedhur të jetojë këtu, jo se nuk ka patur mundësi të largohet si shumë të rinj të tjerë, por këtu i duket vendi që ai i përket. Ka patur mundësi të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me gruan e tij, por u kthye me bindje të plotë se për të do të ishte më mirë të jetonte me të ardhurat nga puna e tij në Shqipëri. Ai e njeh mjaft mirë procesin e punës dhe është munduar që aktivitetin ta zgjerojë së bashku me të atin. E të mendosh se dikur këtu, rezervuari i troftës ishte më i vogël dhe kjo banesë e bukur as që ishte këtu. Familja përmes sakrificave të mëdha ka arritur deri këtu ku është sot. Mundësitë për të shkuar më tej janë akoma më të mëdha, por duket sikur zhvillimi ose progresi janë ndalur. Shkak kryesor mbetet mungesa e fuqisë punëtore. Mjaft të rinj janë larguar për një jetë më të mirë, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e më pak në Europë. Kjo ka bërë që këtu të mos gjesh as punëtor të thjeshtë, edhe nëse do të doje t'i paguaje mirë. Pothuajse kanë ikur të gjithë. Ti e lidhe jetën me këtë vend. Ne kemi qenë dhe herë të tjera dhe ti e lidhe jetën me këtë vend, ë? Shpresoj që të vazhdoj këtu. Je i kënaqur? I kënaqur po të kishin edhe të kisha edhe njerëz më shumë. Njerëz më shumë rreth e rrotull. Po, po, po. Mos ndihesh e vetëm këtu. Absolutisht. Po nuk e mbulon këtë vizitorë që ndalin ja si puna jonë. Tani të erdhën 30 veta. Cilët njerëz takojnë 30 veta përnjëherë? Jo, absolutisht njerëz punëtorë, janë punëtorë. Jo klienta, për klienta janë të kënaqur. Okej. Ideja është punëtorë për me për me zënu diçka më shumë. Kati i parë i shtëpisë ka mbetur dhe numëro. Nuk është investuar më tej, është planifikuar për restorant, por kush do e mbajë atë? Shpinë e kam lënë kështu të madhe, janë vendosur xhamat, po unë prita se do të ishte edhe veranda, restoranti në punë. Çfarë ka ndodhur Gjergj? Pse kaq ngadalë gjërat? Jam tash 24 vjet punoj. Mhm. Edhe me qëllimin që me bë diçka, me bë diçka të bukur, diçka funksionale. Mirë, po erdhi koha si erdhi dhe njerëz nuk ka, s'ke s'ke njerëz me punua, nuk ka punëtorë. Kuptoj. S'ka asnjë djalë që vjen nga Tamara ose pjesa e Selcës apo ik, kanë ikur gjithë. Nuk ka, ka ik në me ik. Çfarë do bësh me gjithë të? Se ka dalë shumë e bukur. Shpi me shpi me jetuar me jetuar 5 vetë. Po, edhe me lujt futboll brenda. Të të E kuptoj, kuptoj. Po si dihet, se ndoshta do e provojnë emigracionin, do e kuptojnë që andej nuk fitohet si dikur edhe kthehen. Shumë rrallë me herë ka. Ka dhe që kthehet në një. Me këta në përgjithësi shkojnë me pare, shkojnë me 30-40 mijë dollar. Mirë po me me kthy me mu kthy kur shkojnë atje penohen në fakt. Penohen se shohin, e shohin se si është atje sa punë ka atje. Është shumë më mirë tu. Mirë po nuk nuk mund kthehen më se pa paguar borxhin, kur paguajnë borxhin atëherë fillojnë. Sa ikën mosha, integrohen atje, bëjnë fëmijët andej, lidhin këmbët. Dikush martohet, atë s'nigjon fëmija, s'nigjon gruaja, më ardhë, kështu që mbeten andej ku janë. Po sa mirë e mbajte djalin këtu ti. Bravo, prind i fortë. Ne ti këtu i krijova diçka, me i farë bazë me jetua. Edhe djali bashkë me nusën në fakt kanë shku me vizë në Amerikë. Mhm. Mirë po kur ishin atje, se nuk u thash prej këto, po kur ishin atje u thash. Nuk ja u di për nerën nëse vinin, nëse jeni më mirë atje. Jo tha bab, je më mirë. Është më mirë këtu ai u kthye, më mirë këtu afër prindërve të vet. Diçka, ishte është fije më lehtë, është vështirë ndoshta me me çu diçka në kam. Unë kam kaluar shumë vështirësi. Edhe pse toka bujqësore përbri e përshtatur për prodhim me sakrifica të mëdha, pasi dihet që këtu kemi një reliev të theksuar malor, do të kishte siguruar prodhime bio për turistët. Po ta mendosh, ky restorant do të kishte mjaft punë, pasi këtu, jo vetëm që ndodhesh në një nga vendet më të bukura në Kelmend, por fare pranë gjendet edhe një ujëvarë mjaft e bukur, e cila sidomos tani në pranverë ka ujë të bollshëm. Vendi këtu konsiderohet si një vend pushimi i shkurtër, ku vizitorët ose ulen dhe presin që trofta që kanë porositur të bëhet gati, ose atë qëndrim të shkurtër, fëmijët e shfrytëzojnë për një lojë me top. Pasojat e braktisjes së vendit nuk i gjejmë vetëm në këtë vend. Është një fenomen i theksuar, sidomos dy dekadave të fundit, por tani ai shënon kulmin e tij, ku pasojat shfaqen tepër të mëdha. Cila do të jetë e ardhmja e Gjergjit? Po e Armandos, djalit të tij, dhe çfarë do të ndodhë me atë që ju lëmë pasardhësve? Gjithsesi, ne do ua sugjeronim çdo vizitori një ndalesë këtu. Një mjedis që të rigjeneron dhe një troftë e mirë që do zgjasë akoma më shumë shijen që morët nga Kelmendi teksa ktheheni në shtëpitë tuaja. Si je? A je mirë? Je banor këtu? Si e ke emrin ti? Gjendje civile e kom Zef, po, po Gimo më thrasin. Gimo? Po. Po pse Gimo? Po me qysh fnimi i vogël. A, Gimo. Dy emra, ke dy emra? Po. Sa vjeç je? 73 po bëj. 173 të bëhesh. Tani po punon, këto janë punët që bën çdo ditë. Tani është koha e sanës, apo jo? Po, koha e sanës. Po. Fëmijët ku i ke? Njërin këtu, njërin në Amerikë. Po, në Amerikë e shku ndonjëherë? Asnjëherë. Pse? Duhen pare. Sa kohë ka? 8 vjet. E s'e ke pa për 8 vjet asnjëherë? Jo, ka ardhë një herë me leje. Një herë për 8 vjet? Po. I ka letrat ai? Po. A punon atje? Punon po e pa e martu me pa... A, nuk është stabilizu, kështu që bileta kushton një çikë që të marrë babën, a? Ja, duhet në Tiranë, po e, për rrugë, për tona, për... E, ka shpenzime. Po, nu... Me shku i herë me Po, nëna, nëna e djalit ka shku, nëna e djalit ka shku. Nëna e djalit më ka dek tash 8 vjet. Oh, ashtu, a? Po. S'ka po, pa mirësi kur. Nga se vdiq, a? E migrenë ka pas. A, në... Migrenë. Kjo me te petela në Tiranë. Se nuk, nuk është thash. Po, po, them, po ti, ti me kë jeton tani? Katër vllazën e pesë motra, nënë e babë me kanë dek, tri jetë, ma shpia, martesa, ka shku jeta, a kupton? Jo mirë. Jo mirë. S'kem pas një travaje, pej qeverisë, po, pej nesh, pej me kanë dek. Po, shëndeti. Atë kush me punu, ju e të vëjle. E kuptoj, po. e kuptoj. Ky, ai martuam ka i vajzë, po i shkon 4 vjet i ban n'gusht. E, e këti që ke në Amerikë? Jo, këtu. A, këtu? Nusën e ka të zonën. Ku e ke tjetrin? Në Vermosh? Po, këtu. Jeton me djalin ti? Po, punon këtu në klub. Po. Mhm. Po, po, po. Po mirë, pra ti nuk je vetëm? Jo, nuk jam vetëm. Nuk je vetëm. Kështu i fortë, vazhdon këto punë të bujqësisë? Po, jo, jam i fortë. Po. Nga je? Vermoshi. Vermoshi, ti jeton këtu? Po, këtu jetoj. Po më pëlqen dhe që je veshur kaq mirë, apo e respekton ardhjen në kishë, ë? E, jo, zakonisht e kam pas si traditë me mujt, e, mos me kenë keq në veshmbathje, sa ka mundësi. Jeton këtu apo në Amerikë? Jo, këtu, këtu, këtu. Këtu? Ja, ja. Amerika, kjo, shnosh atje ku është. Aha. I uroj të të mirat, edhe aty në që kanë shku, uroj të të mirat, e të jenë mirë. Po? Po si këtu s'ka në botë. Ashtu, a? Ja, nuk ka si këtu. A ke pas rast me shku edhe nuk ke pranu të shkosh? Kam shkua, tri herë kam shku deri tash. Po si të është dukur kur ke shkuar? Bukur. Bukur? Po, po, është e zhvillume, ka, ka gjithë mirat, si shtete, si rrugë, si ndërtime, si gjithçka. Atëherë pse nuk jeton atje? E, nuk jetoj atje, sepse nuk a veni jem atje. Mm -hmm. Unë kam venin tem jetu. Bukur, po këtu është jeta e vështirë, nuk janë ato të mira që janë atje. E, atje kurgja më të mirë nuk ka se këtu. Ajrin e kam më të mirë se ata, mm -hmm. ujin e kam më të mirë se ata, shoqninë e kam më të mirë se ata, qetësinë e kam mas ma mirë, shoqërinë e kam, venin tem e kam, nuk kam për çka, për çka don me kenë ata, gjanat për, për t'jetë unë për, për, për jetesë, për me hangër, me ushqy, i kam më të mira vetë, i kam bio, ja, janë të prodhume këtu. Unë ju uroj gjithmonë jetosh gjatë e mirë. Faleminderit, faleminderit. Vitet e fundit është kthyer në një trend, gratë kryesisht mbi moshën 50 vjeçare të zgjedhin të udhëtojnë me agjenci turistike. Kjo vërehet lehtësisht nëse kontakton përbërjen e pasagjerëve në udhëtimet e ndryshme në Shqipëri. Prezenca e burrave ose është tepër e vogël ose mungon fare. Zakonisht ky fenomen është më shumë i spikatur në udhëtimet njëditore. Po përse është kjo tendencë vitet e fundit? Çfarë i motivon gratë të udhëtojnë vazhdimisht? Në moshën 20-30 nuk kam pas mundësi, se kam rritur fëmijët e nuk kam pas mundësi që të dal nëpër qytetet e Shqipërisë. Unë kam jetuar jashtë shtetit dhe atje kam parë boll. Edhe tashi dua të njoh Shqipërinë. 20-30 kam qenë të fëmijë dhe në fol të jetesë, boll kam qenë me pleq, s'kam pas mundësi me dal kërkun as deri te ura Bahçallëkut s'kena dal. Një rini e kaluar gjithë impenjimi i ka kufizuar ato nga udhëtimet. Po ashtu, infrastruktura e dobët e lëvizjeve dhe mangësitë e mjeteve të transportit në monizëm apo gjatë viteve të tranzicionit ka frenuar udhëtime, sidomos ato me distancë të madhe veri-jug. Kemi dalë për eksplorim, do shkojmë në Pukë, na kanë thënë që është shumë bukur, unë s'kam qenë ndonjëherë. Do ta shijojmë, besoj po. se kemi dhe shoqëninë e mirë. Qefe më ka me dalë. Lëviz shpesh, lëviz shpesh? Lëvizi se kam djalin në Belgjikë. Mm -hmm. Edhe shkaj shpesh në Belgjikë. Domethënë ai u rriti se ke atë angazhim jo bëj drekën, jo laj rrobat, ja, jo. Ja, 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 tash i kanë tash janë vënu, janë rahatu, kanë marrë gratë, kam dy djem, kanë marrë gratë, janë bërë me fëmijë. Mm -hmm. Tash me dal, po sa kam takatin tash unë vetë me dal. Po ndihesh e rinuar tani? E rinuar, po tashi mosha bën punën e vet, po prap nuk jam në moshë, mirë, mirë jam. Derisa kam mundësi me dal, me shku e me ardhë, mirë. Duhet pranuar fakti se kultura e të eksploruarit është përhapur në të gjithë shoqërinë shqiptare. Udhëtimet njëditore janë vërtet të lodhshme, por më të favorshme për këto mosha, për të ardhurat e tyre, të cilat pasi kanë konsoliduar grupet shoqërore dhe pasi kanë hequr nga shpatullat barrën e rritjes së fëmijëve, ndihen më të lirshme për të udhëtuar. Duket sikur jetojnë një rini të dytë, zëvendësojnë kohën e humbur, fitojnë gjallëri dhe jeta vazhdon. Këta pra ishin personazhet që ne kishim sjellë për ju sonte. Shpresoj që dhe vendet turistike të cilat i sollëm në vëmendjen tuaj të kenë zgjuar ato sinjalet e para, të keni planifikuar udhëtimin që ju mund ta bëni në gjithë këtë guidë të vazhdueshme që ne e, e transmetojmë herë pas here në emision Pusho Shqiptarçe dhe që. Sjellim edhe momente të bukura të këndshme që sinjalizojnë të gjithë teleshikuesit për vende që janë fare afër nesh me pak kilometra dhe ne mund të organizojmë dhe të krijojmë një piknik të këndshëm me familjarët tanë ose me miqtë tanë. Ritransmetimin e emisionit ju do të keni mundësi ta ndiqni ditën e enjte në orën 15:30. Ndërkohë ju lë në shoqërinë e programeve të këtij televizioni bashkë natën e mirë.